Tutje. Për atë arsye nuk e kemi shkëlqit për ta transmetu, mirë po po e përmendim për çdo rast. Brazili, Norvegjia, zonja Cona, kush fiton? Norvegjia. Okej, Meksika, Anglia, Meksika. Spanja, Portugalia. Spanja. Okej. Prof, Brazili, Norvegjia? E thash Norvegjia. Norvegjia, si befasi. Në atë stadium. Meksika, Anglia? 88. Anglia. Anglia, se profa me Anglin. Spanja, Portugalia? Do të jetë vështirë te Anglia. Spanja fiton. Po te Anglia mendoj që do jetë vështirë me Meksikën. Shumë vështirë. Do të jetë, të gjitha janë këto të vështira, por thash, një favorit si Brazili me Norvegjin, jap favorizim Norvegjisë sepse luajnë shumë të disiplinum. Edhe Brazili ka pas gjithmonë probleme me ekipe disiplinume, por në ndeshjen çfarë është sot është shumë vështirë, pres me befasu Norvegjia. Ka të ke fundit, shiqojnë çfarë sulmi ka përpara. Është vërtet Brazilit i rikthehet edhe Rafinha, është i gatshëm. Po i mungon, Ka lajmëruar po i mungon trajneri Ancelotti. Qendërmbrojtësi Paqinho, duket. Gabriel, luan edhe Marquinhos. Te Brazili. Ka një lëndim, po. Okej. Brazili, Norvegjia. Trajner? Shpresoj që me fitu Brazili, po Norvegjia, për mendimin tem, Norvegjia dhe kokë për kokë e ka ekipin më të mirë se këta. Nëse i marrëm lojtar për lojtar, çfarë forme kam pas? Norvegjia e ka ekipin më të mirë. Se Brazilia? Më të mirë e ka se Brazili. Kapit Haalandi, Kunja. Veç Viniciusi është më i mirë, domethënë se ky. Kapiti. Po e ki Mund me kona Marquinhos. Marquinhos. Okej, okej. Danilo. Zbaj gare më Martinelli. Zbaj gare. Casemiro. Casemiro që 3 vjet sot të luaj. Vërtet. Në Manchester aty Pajtona me me trenerin. lojtarët. Pajtona, pajtona me trenerin. Ma në fund. Ma në fund zonte. Alisoni, Marquinhos edhe Vinicius janë të i majtë gjallë këta. Po ti shkon edhe ky që po kthehet pe i lëndimit, ky i Rafinha, Barcelonës, Rafinha, po. Super lojtar, ai ka qenë i lëndum, kthehet, Nuk dihet a... nuk dihet Që shkrehet. Kthehet. Ndoshta Apo eksperienca e trajnerit të ndihmon? Edhe, aty do me thonë eksperienca e trajnerit, eksperienca e Brazili e ka trenerin më të mirë në këtë botnor. Po, e ke thonë, po. Po, Ky është në gjendje me fitu ndeshjet. Po. Vesh të e qu vetllën. Që është din kë? Që është din kë? Si të Me shë Real vetën me Madridin, me djathë Real dije. Madridin, me Real Madridin, si dul ky na e pam që o bo te Real Madridi. Se thëshin jo, kështu jo, po ashtu jo, banin. Kaos. Ai Manchester City ka pas Paris Saint-Germain super ekipe, ky i shkelke, e merr ke ligën e kampionëve. Pam pam. Si dul ky? Dhe më thënë, nëse fiton Brazili, do jetë merita më shumë e Po edhe trajnerit. deri këtu sot. është merita e këtij. Po, po, Ta e grupin vërtet, se po, kishin po, kalu po, pa herët. qëllu. Meksika, Anglia? Sa do që na po thojnë Meksika një koqere, polune, s'polune. Nuk ka kubikazh me mujt Angli. Anglia dhe dop me lujt e mund Meksika. Okej. Edhe Spanja, Portugalia? Shpresoj Portugalia. Vetëm Kundër neve ka u qenë. në rast që Që edhe unë kisha nesër Spanja fiton ndaj Portugalisë, do të jetë padyshim ndeshja e fundit e Cristiano Ronaldos, andaj edhe nesër tërë emisioni do t'i kushtohet Cristiano Ronaldos, prof. Në rast që elimin.